pal pantalona jan bel vithe gjatësi. Janë masat kryesore. Masa dytësore janë kavalli, gjuri dhe këmza. Ja, masa e kavallit në këtë pantalona është 22, gjatësia është 96, 2-3 cm janë palosje. Të gjitha pikat, me vizoren tre këndore, bëjmë vijat përkatëse. Caktojmë dhe gjurin. Nga vija e vitheve, ose e kavalli, e ndajmë në dy pjesë të barabarta dhe zbresim 4 cm. Këtu është 7.4, pistim për 2.37, minus 4.33. Ky është pozicioni i gjurit. Këtu punohet me vithet. Vithet e klientit janë 50, pistim për 2.25. Atëre vithet për mbi 2. Dhe depozicioni i belit e njëta gjë, vithe për mbi 2. Bëjmë zgjatimin e vijave, të bëjmë gjometrinë sa më të saktë. Në pjesën e vitheve, do të shtojmë dhe 1/10, që është 5 cm. Mbyllim kuadratin. 1/10 e vitheve edhe në pozicionin e kavallit. Ndërtojmë salki kontra salki 3 cm. Futemi 1 cm të vija e belit dhe ngrihemi në vijën anësore 1 cm. Bashkojmë pikat. Në këtë pozicion pikat bashkohen me vizore. Në pjesën e kavallit me dorë të lirë me hangë. Gjejmë vijën e pantalonit e cila është pikë kryesore për të ndërtuar pantalonin. 30 cm i ndajmë në dy pjesë të barabarta. Në të njëjtën largësi largohemi dhe të pozicioni i gjurit dhe të pozicioni i këmbës. Me masa ndihmëse që kemi marrë, gjuri ishte 22, pjestim për 2.11 në njërën anë dhe 1.11 në anën tjetër. Këmza ishte 20, 10 në njërën anë dhe 10 në anën tjetër. Bashkojmë të gjitha pikat që kemi gjetur. Kjo është pjesa për para e pantalonit, ku është dhe baza e pantalonit. Në bazë të kësaj, unë të ndërtojmë pjesën e mbratme. E si do të veprojmë. Për të patur korrektësi në punë, bëjmë mirë të kapim me spica copat, për të mos rrëshqitur. Atëherë, tani na duhet të ndërtojmë edhe pozicionin e xhepit. Duke gjetur vijën e belit, beli i klientit është 44, pistim për 2.22, plus 1.23. Ja, jemi këtu. Nëse do të ndërtojmë një xhep oblik, që është xhepi i pjerët e thënë gjuhën e thjeshtë, ulemi 17 cm nga vija e belit dhe nga pika ku kemi gjetur pozicionin e xhepit, pozicionin e belit, do të largohemi 3-5 cm, varet nga preferenca e gjithë secilit. Nëse klienti e do xhepin shumë të pjerët, mund të futemi më tepër. Nëse do të thjesht, 3-5 cm është një bazë. Ky është pozicioni i xhepit. Gërshëra kalon në të gjitha vijat ku kemi bërë gjometri. Atëherë, kjo është pjesa e përparme e pantallonit.
Në pozicionin ku kemi vendosjen e zinxhirit, te pjesa e sallthisë, bëhet cikatja. Në pozicionin e xhepit, përsëri bëhet cikatja. Kjo është pozicioni i xhepit. Kjo është pozicioni i sallthisë. Në të njëjtën drejtim që kemi punuar pjesën e përparme, do të punojmë edhe pjesën e mbrapshme të pantallonit. Me synimin për të mos krijuar drithies. Disa copa kanë edhe avë ose drejtim të pushit ose të fijeve të stopit. Kështu që ndjekim të njëjtën procedurë. Në copat që nuk kanë këtë lloj problemi, që s'kan avë dhe s'kan push, nuk është e rëndësishme. Mund të punojmë edhe në pozicion të kundërt. Patur kujdesi të vendosëm në të njëjtin drejtim, sepse mund të përkrijojmë të mbaj pantallonin. Zgjatim të gjitha vlerë, si të kavalli, të gjurit, ngrihemi 4 cm të pjesa e kavallit për pjesën e mbrapshme. Dalim 1/10 e vitheve të pjesa e kavallit në pjesën harkore. 2 cm këtu të pjesa e gjurit, 2 cm të pjesa e këmbës. Këto janë cm që duhen për efektin e qepjes. Se masa eksakte është pjesa e përparme. Dhe në vijën anësore të pantallonit 2 cm nga fillimi deri në fund. Kjo është një metode të prerit të pantalonave. Nuk do të thotë që është e vetëmja, sepse ka disa metoda për të prerit. Nëse do të duhet një pantalona të ngushta, nuk është e nevojshme për të bërë këtë zjerimin anso. Mund të bëjmë vetëm zjerimin në pjesën e brendshme të këmbës e pantalonit. Ose mund të ndihemi në një lloj prerit tjetër. Tani që bashkojmë të gjitha pikat, dhe ndërtojmë pjesën e mbrapshme. Përcaktojmë masën e belit. Beli në pjesën e mbrapshme është bel përmbi 2 plus 3, që është penca, ose kama, edhe 1 cm qepje. Klienti ka masa 24, pjesën për 2, 22, plus 3, 25, dhe 1, 26. Për përcaktimin e pencës në pjesën e mbrapshme ose të kamës, largojmë 10 cm nga vija anësore dhe gjatësia e pencës është 10 cm. Në pjesën e brendshme, si kemi shpjeguar, dhe herët e tjera është 1 cm gjysë në njërën anë, 1 cm gjysë në anën tjetër. Përsa i përket pjesës e kavallit në pjesën e mbrapshme, do të vazhdojmë vijën e pjesës së përparme, duke u ulur 1 cm në pjesën e kavallit. Atëherë, kjo është pjesa e mbrapshme e pantallonit. Tani i presim aty ku kemi bërë vijat, pa lënë pjesën e brenda.
peças preparadas, pantalones, il dice, zigiri. Na crown e mai tutta, peças preparadas, metto pantaloni, duque respeto al cicati, in cicchi mi parte posizioni belli, vendossim zigiri. Dove monta il dice, un pesaloi, questo per aspetta, sì. Pregatissimo Gepard. Apsira Gepard è 17 cm, teosia. Largosia è 3-5 cm, gavia e belli. A stare blenta yet. Iste pesdei 30 cm e chat. Vai a preferenza. Lenta il Disney. Ben ziccati in tutte queste posizioni. Gepi. Tu. Vedete pieza. Tegeline par, ben tegeline già. Questa è ben tegeline. Dite di la parola. Cepi mostra ne prendas, poi non scrivo su un prezzo si è che mi era piesta più. In posizione in attivo flezzova o se cupo sitezzo in posizione quost belli 3 cm ga zicatia ben forzimi leggeri. A te ricordi in maniera o a stare gepi iste si zoppa in maniera tieta mi a stare tieta e vendossi ne vante pjesës këtu, vendosim mosër si copa. Bëjmë deforcimin këtu në fund të gjepit. Bëjmë bëllën e gjepit. Basi kemi bërë mbylljen, anësore të këmbëve të pantaloni, që është këtë pjesën këtu, bërë mbylljen e pjesës e brendëshme të këmbës i pantaloni, duke i bashkuar, duke lënë 1 cm ose 1 cm brenda.
tot, pot ser que li demanin que ajudi. Do të shofim që të jenë të barë. Beli i klientit është 44. Kjo duhet të jetë 22 ku do të fillojmë çepjen. Bashkimin e këmbës, pjesa e përpara në pjesën e mbarme të këmbës. Ja. Vim të pozicionit i bejtë, bëjmë të pozicionit. Ashtë mirë të juve të i bejtë, në të rishpacin se të ndrinë e kamë dhe të ndalonë në kësa. Bëjmë montimin e kavalit të pantalonave. Duhet të sigurojmë të masën e plotë belit, duke i bërë të dyja këto pjesët në mënyrë të barabartë, dhe beli klientit ishte 44 cm. Ja, bëjmë majtë. Metri. 24 cm. Ok. Dhe të sigurojmë që qepjet jenë të barabarta. Të sigurojmë që të jenë qepjet të përputhen me njëra tjetërën këtu. Dhe ku vim këtu apër të zinxhiri, do të lejojmë që të mbulohet zinxhiri. Atër, ja, ku kalon të bjede, në pozicion të bjede. Për juve vjen të intisni. Si dolje e kalon në shumë. Tani do të vendosim kontra salkim, që vendoset në anën e zinxhirit, këtu, në pjesën që rrinë nga brënda. Ashtë në copë,
30 cm që që palosë dysh dhe vendosë këtu. Në mënyrë që kur bërthejmë sinqeri, ose kur e së bërthejmë, kur kjo ka pjesë të bretëshme. Kontra saltia mund të vendoset në fund, mund të vendoset edhe më përpara. Nuk është kusht. Unë zjetë të vendosë të një. Funzioni që ka kontra saltia në pjesën e sinqeri. Është një pjesë këtu. Pun me cap, dhe kontra, dhe të dhja. Së marrë më të me shqeve. Bëhet një cikatje, bëhet këtu. Në mes. Në mes. Ti është këtu, në mes. Dhe dy cikatjet e tjera janë në momentin që plotësohet masa e belit. Tani, puna fillon kështu. Si kemi vepruar dhe me qemerin e pantalonave, e fundit, veprojmë dhe me qemerin e pantalonave. Këtu do të përcaktojmë masën ku do të vendosim iliqka, edhe zakonisht një iliq është në pjesën fundore, këtu, të pjesa e mbrapa, një është këtu, një është afër qepjes, këtu, dhe një është ndërmjet, duke ndarë në dy pjesë mërë mbarë të afërsisht këtë pjesën të. Kjo është pozicioni i liqkave. Kur qepim që mërë, kapim dhe i liqka. Ju të respektojmë cikatit që kemi për, ose shënjë, ndoshta shënjë në shkunës, ndoshta në cikatit, vendosin ju si të do. Cikatit korespondon me zinxhiri. Mi thënë që duhet të respektojmë cikatjen dhe qepjen mbrapa të pantalonit dhe i liqën tjetër, këtu në pjesën tjetër. Dhe një që doja të theksoja është se kavalli qepet me dy tegela para. Dy tegela njërë në tjetër. Ose dhe thënë gjuhën përbulore shtrati të balonave. Sëpse është pjesa që mund është qepet kolla. Kështu që për të mos patu një problem të tjilë, bëjmë dy tegela. Njërë në tjetër. Tegela.
tjetër që u arritë. Tani, si kemi vepruar edhe me qemerin e pantalonave, veprojmë edhe me qemerin e fundit. Është e njëjta procedurë, ja kështu. Bëjmë këtë palosin, bëjmë këtë gjithin e brendshëm.